janë në djeni, që përmle për juve 1854-1942, del së shpeti nga shpia botuse Pegi. Unë them që në këtë 90 vjetor të ti, për desa arritëm të vim dhe të shkojmë të gvenim, që i themi që amanetin tanë për e fillum për të zbatu, sepse realizimi i botimeve është gjerë zakonisht i fështjet, a i kërkon një institucion të tanë që të merret me të shëgimi që ka lanë, me epistuladin, me fjesht epistuladin dhe botimet e pa vepet e pa botume, për i nështë i familjarë është e pa mujtëm. Historia e albanologjisë është vepra që Jup Kastrati krijoi prej vitit 1954 deri në fund të jetës. Familjarët e nxorën në dritë këtë vëllim për 90 vjetorin e lindjes, përkujtuar në Akademinë e Shkencave. Filolog e gjuhëtar, gramatolog e dialektolog e onomasht, hulumtues e njohës i shkëlqyer i folklorit e i të folmeve dhe i letërsisë arbëreshëve të Italisë, tekstolog dhe gjurmues i pakund shoq i bibliografisë shqipe. Doktor i shkencave, profesor, mësues i popullit, mjeshtër i madh i punës, burr e përfaqësues i denj i fisnikërisë shkodrane. Gjurmimet shkencore të profesor Kastratit shtrihen në çdo gjë të shkruar në gjuhën shqipe, që nga autori i parë i shqipes së shkruar e deri tek autor bashkohës, duke përfshirë gjithë periudhat e gjuhësisë dhe letërsisë shqiptare. Autori monografive për Deradën dhe Konicën, fusha e tij e studimeve ka lëvizur midis gjuhësisë, letërsis, bibliografisë dhe historisë. Nga Kosova i janë mirë njohës për disa fakte. Për njohjen e historisë e Kosovës dhe për lidhjen shpirtërore të cilën e pati artikuluar me motën, pavarësisht se jam shkodran, unë me shpirt jam kosovar. Për mbajtjen nga fashistët peng në burgun Fangeç të Prizrenit, për artikullin e tij shumë shkencor e publicistik kushtuar Kosovës dhe bardhëve të saj gjatë historisë, për parathanin e monografisë Shota dhe Azem Galica, përgatitur nga Jet Haxhiu, dhe mendimin e saj dhe ndalimin e saj të çarkulloj në opinion të cilësuar nga lart e fort, për çka vepra përfundoi në karton. Pasuria epistolare me vlera gjuhësore për të përmendur letërkëmbimet me Qerem Çabein presin të shohin dritën e botimit, por kjo nuk mund të bëhet vullnetarisht nga familjarët. Dhe sot në njerë mund të ke shkruar në letrën e sënta keni qartë se në arkivin e profesor Jupit do ta gjeni atë me të mirë dhe me të qija siç janë. Për mënyrën se si e kemi perceptuar veprën e tij, mund të themi se është koha jon ajo që nuk ka ecur. Besojmë se mjafton edhe ky, vetëm ky konstatim fillestar, që jetës dhe veprës së tij sot në ditëlindjen e 90, ti qasemi duke reflektuar në të kaluarën e tij dhe në perspektivën tonë. Zbritja nga Shkodra në Tiranë e kësaj përkujtimoreje është një thirrje për vëmendje ndaj trashëgimisë Jup Kastratit.